Si që, ne nuk kemi qenë kundër kodit civil. Unë kam dhënë... Jo, ke qenë kundër pjesës... Po, absolut, vetëm një njeri, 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 tretet, kam qenë kundër... Edhe dhe për të pjesën, pjesën tjerës, se përse që kanë lezunë... Unë kam dhënë 4 inputet të cilat ka pas... Kam propozu 4 qështje që duhet të bëhem plëcin ndryshim në këtë qështje. Do të si të nënat vetë ushqyese, si të statusi i qendrës për punë sociale, gjithashtu edhe të trajtimi i familjeve tona në diasporë që dëshirojnë të birsojnë apo adoptojnë familjë këtu. Natyrisht, në bindit e mija ka qenë që një qështje që nuk kam votuar kunder dhe kam proklamuar kunder, jam prononcuar kunder në kuvend, do të që kam qenë edhe kunder martesave të gjinë njëse njëj, që me ndoj që nuk është një etyshme, është një bindje e imja. Por, me homofobi nuk ka të bëj as pak. Po që se marëm në fjallurën e gjuhës Shqipe, termin homofob ka të bëj këtë diçka tjetër me orejtje, me luftim, me diçka tjetër. E me qëka ka të bëj, me që jeni kunder? Por, unë kam thonë, unë kam mendu që është jashtë natyrshmërisë, është bindje ime zona Donika dhe nuk kam mundur të votoj pra një qështet e tjilë. Nga bindit e mija që i kam personale shkencore, nga bindit e mija nga fusha e sociologjisë dhe qështet tjera. Dhe ne, absolutisht, ne po e dëshmojmë që me dëvërtet në qështet të veçanda, jemi parti më shumë se së demokratike që kemi të drejtë të mendojme